Detaji që tradhtoi Trixën dhe Donaldin takohen, por për publikun sillen si të ndarë. Dilema më e madhe është ajo e ndarjes së menjëhershme e Trixës dhe Donaldit, madje sot u tha se ai i dedikoi këngë borës, por prisni pak. Mos ndoshta Trixa dhe Donaldi vazhdojnë të takohen? Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pak kohë më parë, Trixa ka publikuar një foto në makinë, por në pasqyrimin e xhamit duke hija e Donaldit. Kjo na la të kuptojmë se dyshja nuk i kanë dhënë fund përfundimisht lidhjes së tyre, thjesht sillen si të ndarë para publikut. Rikujtojmë se Trixa e vulosi ndarjen dhe hoqi Donaldin nga Instagrami pas përfundimit të Big Brother VIP Albania. You